tashmë është momenti për të mësuar edhe dy lajme karakteristike më interesantet, apo të cilat lidhen dhe me aktualitetin. Një lajmë i cili ka bërë mjaft buja është edhe më sakt lajmi është për zgjedhjet në Itali. Beso të gjithë keni dëgjuar, sidomos sepse bëhet fjalë për shtetin fqinj, por edhe me si njerëzit kanë vendosur që të ndalen, por edhe si njerëzit kanë dashur që të vendosin për të votuar. Ju shihni nga këto pamje të cilat vijnë nga Italia, që Italia përgjatë këtyre zgjedhjeve të rëndësishme të përgjithshme nuk ka pasur një mod favorizues, shihet edhe përmbytje dhe mëshira, por qytetarët atje kanë vendosur që edhe për shkak të këtij modi të jashtëzakonshëm të shkojnë dhe të votojnë. Mbi të gjitha, është shumë interesante, sepse vihet edhe një imazh i një personi cili ka shkuar për të votuar me kanoe. Italiani... Dhe sigurisht duket që interesi italianëve për të qenë aty dhe për të qenë pjesë e vendimarrjes është shumë e madhe, sepse kanë zgjedhur përfaqësuesit e tyre. E ka marrë me shumë seriozitet shprehjen që të ushtrojë detyrën e tij si qytetar dhe kjo referohet votimit. Edhe me kanoe, e pe Lojta u dha në këtë moment po transmetohet edhe dhe, kanoe. Dhe të gjithë procesin e vozitjes e tij e ka transmetuar edhe live në një farë mënyrë edhe për të ndërgjegjësuar ata që ndoshta kushtet atmosferike apo përmbytjet do t'i kushtëzonin për të votuar. Por duket një gjest mjaft interesant i cili tregon edhe një herë seriozitetin e një vendi fqinj. Shumë afër Shqipërisë për të marrë pjesë në këtë votime, sepse ky është dhe mjaft interesante është edhe një fotolajm që na vjen nga Durrës. Përpara se të shkojmë te Durrësi i yt, do ta bëje këtë gjë, do sakrifikoje kaq shumë që të shkojë si ky do të rria me kanoe për të votuar. Të drejtën jo. Kushdo mund gjikonte tani që çfarë qytetare je ti që nuk voton me çdo kusht, por edhe pse duhet thënë që këto zgjedhje faktikisht nuk janë të veçanta vetëm për shkak të kësaj natyre që disa qytetarë kanë zgjedhur për të votuar, por edhe sepse po flitet që Italia mund të ketë edhe kryeministren e parë grua. Bëhet fjalë për Giorgia Meloni, e cila është favorite e partisë së qendrës së djathtë, e cila thuhet që mund ta fitojë këtë garë. Kemi dëgjuar edhe fjalimet e saj, cilat kanë janë bërë virale në rrjetet sociale. Ajo thotë: "Jam kristiane, unë jam italiane dhe të bëhem gati, është gati për të fituar këtë zgjedhje." Ashtu si kundër e thash, nuk është vetëm interesante kjo, por është mjaft interesante edhe një pamje që ne na vjen nga Durrësi, Tina Turnerit, që nuk e dim se ç'pun ka në Durrës, megjithatë aty është ndërtuar një statuj, i kanë mbetur vetëm këpucët. Me siguri ka hyrë për t'u larë në det, edhe nuk mund të lash në det me këpucë, kështu që një i kanë mbetur vetëm këpucët. Pamjet në fakt janë xhiruar të shtunën, mbrëmjen e së shtunës, në kohën kur edhe një festival po zhvilloi në shëtitoren Taulantia. Janë katër statuja, ndër të tjera edhe ajo e Tina Turnerit. Duhet thënë në fakt që ka pasur edhe një incident në momentin kur statuja është këputur dhe ka rënë në tokë, ka vrarë dhe ka plagosur një vajzë të vogël. Megjithatë, për të mos e prishur humorin e ditës tuaj, detajet do t'i mësoni edhe në edicionet tona informative. Megjithatë, mbetemi të shohim këpucët, se Tina Turnerin nuk e kemi më në Durrës, do të presim derisa institucionet apo bashkia të ndërhyjë edhe të rregulloj statujën edhe një herë tjetër. Mirë, tashmë do të kthehemi për të diskutuar më shumë për tematikat të cilat kemi përzgjedhur për ditën e sotme, për nisjen e kësaj jave dhe sigurisht sot me ndikimin e rëndësishëm të teknologjisë në jetën tona. Edhe doktori tashmë, do të kemi një doktor tjetër, do kemi doktor Google. Bëhet fjalë që secili prej nesh më saktë ka parë veten e tij duke kërkuar në Google për pyetje apo informacione të cilat kanë të bëjnë me shëndetin. Shumë prej atyre të cilët duan të dinë edhe me situatën e shëndetit të tyre, të fëmijëve, familjareve ose të kenë një informacion për medikamentet dhe efektet të tyre anësore, e kanë googëlluar, pra kanë kërkuar diçka në Google. Duket sikur kemi më të lehtë të gjejmë aty përgjigje që kërkojnë ndonse jo gjithmonë një përgjigje të saktë. Në këtë aspekt, Google është kthyer një doktor virtual i cili na këshillon her pas here, duke na kursyer takimin apo gjithashtu dhe konsultën e mjekun. Duhet thënë se ndoshta Google është bërë traditashmë, nëse kemi një problem apo diçka, gjëja e parë që bëjmë ta kontrollojmë në Google, duke u bërë kështu doktori i vetvetes. Doktori virtual i cili Klojda në fakt ne bazohemi te ato pyetjet e shpeshta që njerëzit kanë bërë apo përgjigjet e shpeshta që kanë marrë, por nuk i dihet sa e sigurt është ky doktori virtual. Prandaj ne do kemi në studio Ermand Mertenikën, i cili është inxhinier biomjekësor, që do na
informoj më shumë për këtë doktorin ton virtual, sa i besueshëm është, si mund të përzgjedhim informacionin e saktë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, e kënaqësi që isha pranë jush, edhe disa herë që kam qenë në Euronews Albania, dhe është një kënaqësi vërtet e madhe të jem pranë këtij televizioni. Faleminderit shumë. Tani, për të të pyetur më shumë për këtë doktorin virtual, doktor Google-in, na tregu pak më shumë se çfarë është dhe si aksesojmë ne këtë. Duke parë parasysh aktualisht jetojmë në vitin 2022 dhe siç e dim po vjen 2023 dhe kuptohet teknologjia po zhvillohet në mënyrë galopante, atëherë kuptohet pacientët gjithashtu qytetarët janë të atraktuar që të gjejnë gjithnjë më tepër zgjidhje në online. Pra si që tim aktualisht në Dr. Google, ose si që mund të themi, ndryshe Google-in mega serverin më të madh global, gjatë të cilës ka të gjithë informacionet e mundshme, qoftë informacionet të teknologjisë, qoftë informacionet e tjera, aq më tepër pikërisht ajo që është më rëndësishme, informacionet shëndetësore. Sepse si që tim aktualisht si qytetarët ndryshëm, gjithashtu dhe pacientët ndryshëm janë më tepër të atraktuar të gjenë informacion në lidhje me shëndetësinë. Që do thot aktualisht për çdo problem të vogël, qoftë elementar, qoftë edhe akut, pikërisht gjëja parë dhe primare është impakti në këto data server, siç e dim në Google. Prandaj kemi konvertuar si emër nga Google, që është një emër global i teknologjisë së informacionit, në Dr. Google, pasi aktualisht informacionet shëndetësore janë të gjëra dhe të gjata dhe kuptohet aktualisht që zgjidhje valuable ka, domethënë, por që aktualisht nuk duhet gjithmonë që të kemi target për çdo problem të caktuar në Dr. Google. A është fenomen që ndodh në botë apo e gjejmë shumë të përhapur edhe në Shqipëri? Siç e dim aktualisht Google-i është inventuar fillimisht në vendet më të zhvilluara dhe gjithmonë është, siç e tham, që është mega server më i madh global informacionit dhe kuptohet në botë ka filluar që të googullohet apo të gjejnë informacione nga më të ndryshme dhe më pas ka ardhur në Shqipëri. Pra që do thot aktualisht qenet njerëzore. Pra qytetarë gjithashtu pacientët tashmë janë të atraktuar që për çdo problem të caktuar shkojnë në Dr. Google. Por a linjë që të evitojnë atë që është më rëndësishme, mjeku real. Pra gjithmonë Dr. Google është bërë aktualisht një impakt midis doktorit virtual dhe doktorit të real. Ma është interesante kjo. A mund ta zëvendësoj mjekun ose a është zëvendësuar përgjatë ndoshta dhe konsultave që keni pasur me njerëz? Aktualisht duke pasur parasysh që mund të themi në aspektin racional, e thënë ndryshe me këmbë në tokë, një mjek aktualisht real është pikërisht një individ që aktualisht bën një shkollë 5 vjet apo 6 vjet dhe nuk mundet kurrë që ta zëvendësojmë këtë mjek pikërisht me një mjek virtual. 6 plus, ose tani ka dhe specializimin. Po, krahas mjekësisë përgjithshme ka pikërisht edhe specializime të ndryshme. Po, rreth ndryshe në Dr. Google aktualisht mund të gjejmë elementa ose më saktë mund të gjejmë informacione të cilët janë kredencial, gjithashtu mund të gjejmë informacione të cilët janë spekulacione. Por kuptohet ne kur shkojmë që të navigojmë për një problem caktuar shëndetësor, që mund të jetë elementar ose primar, nuk ka problem, mund ta gjejmë zgjidhjet e tillë, pasi në Dr. Google ekzistojnë disa sajte ose website të cilët aktualisht janë faqe mjekësore, të cilët këto faqe mjekësore kanë një rankim të madh. Sa më i madh të jetë i rankuar, më fal, sa më shumë ndjekës të ketë, edhe sa në fillim i rankuar të jetë në Google Search, kuptohet që këto janë të besueshme. Kjo është i vetmi dallim, pra që një person mund të jetë i sigurt, po themi, duke klikuar diçka. Pra, në rast se shfaqet që ta themi pak më të thjeshtë, në rast se shfaqet që në fillim fare. Në rast aktualisht një web shfaqet, domethënë, për shembull, fjala vjen në rast, për shembull, se ne kërkojmë të bëjmë për shembull një kërkim në aspektin estetik. Për shembull, fjala vjen sot teknologjia ose mjekësia estetike, po avancon gjithnjë më tepër për shkak të aktualisht të kërkesave të ndryshme. Nëse për shembull fjala vjen po themi për aknet, shkruajmë diçka në Google. Atëherë menjëherë pikërisht Google e detekton që kemi të bëjmë me një aspekt shëndetësor dhe menjëherë ajo të bën të mundë transferim tek një nga websajtet të cilët janë faqe mjekësore, medical websites, siç është për shembull një nga faqet më e ndjekur globale, është Healthline. Okej, dakor, ose WebMD. Këto të dyja për shembull janë faqe të ndjekura, por ka raste kur mund të bien edhe në gabim, sepse po, do ta sqaroj edhe këtë, kjo është impakti më i madh, domethënë në rastet e faqeve të cilët janë të rankuara në fillim në Google ose numri ndjekësve shumë i madh, do thotë që kredibiliteti ose kredencialiteti i faqes është okay, është domethënë e vlefshme, që do thotë në këto faqe ne kemi diskurso midis një mjeku real edhe një mjeku tjetër apo midis mjekëve dhe pacientëve. Pra ekziston ajo mundësia që mund të jenë të besueshme. Por në rast aktualisht një pacient ka probleme të agravuara, për shembull, rastin e një mase tumorale që krijohet, që mund të jetë malinja apo beninja, etj. etj. Që mund të jetë karcinom, nuk mund të jetë zgjidhje në Dr. Google sepse nuk është zgjidhja ajo. Cilat ishin ato faqet kryesore edhe një herë që ti kujtoj? Atëherë unë do të përmend është Healthline, është faqe international website e cila është më e ndjekur sot, domethënë, është rankuara e para
në Google, gjithashtu dhe numri ndjekës është më i madh. Më pas është WebMD, Web Medical, të cilë edhe kjo është një faqe mjaft e ndjekur. Pse janë të faqe të tilla? Sepse sa më shumë të ndjekur atë janë dhe të rankojnë, që në fillim do thotë që janë të besueshme. Këto por... të dyja, kush shqiptar ka dëshirë që të bëjë një konsultë të shpejtë në internet? Sigurisht, unë nuk mund të them patjetër. Unë do ta sqaroj aktualisht një rast interesant neglizhence që kjo ka agravuar për disa vite deri në një pikë kritike ku pikërisht një pacient, faktikisht unë flas për një mikun tim, që aktualisht aty u shfaq një gjendër e zakonshme, domethënë në pjesën pituitare, pra që është pjesa e gjendrave të përshtymës, dhe duke patur parasysh që navigonte dhe kërkonte search në Google, ato i jepnin informacion që kjo gjendër mund të aktualisht që të domethënë të zvoglohet, të ndryshojë dimensione me kalimin e kohës, pra të tkurret. Por duke patur parasysh që kaluan muaj apo disa vite dhe gjendra kishte një progres të ulët rritje apo progres të ulët zhvillimi, kishte një pikë pyetje që doktor Google nuk ishte eficient në gjetjen e zgjidhjeve, sepse ti mund të marrësh edhe medikamente, por në Google i merr pa receptën e mjekut, që do thotë aktualisht është kategorikisht e ndaluar, sepse medikamentet merren gjithmonë me anë të recetës mjekësore reale. Nuk mund të merresh me doktor Google për të marrë medikamente. Si kishte besuar ke shumë doktor Google, sepse, jam kurioze. Se mund të kenë shumë njerëz përbashkët. Po, është impakti dhe frika për të shkuar në sistemin shëndetësor. Sepse siç e dimë aktualisht qytetarët fillimisht qoftë kur kanë një problem të saktuar të vogël, i hezitojnë të shkojnë në sistemin shëndetësor sepse është ajo patologji ose më saktë është ajo frika psikoneurotike që është që i heziton që të shkojnë atje. Kemi frikë nga mjeku. Patjetër, mund të themi, domethënë është ai impakti i parë që të kërkojnë një herë vetë që mos shkojë direkt në sistemin spitalor, pra në spital. Por absolutisht frika nga mjeku. Frika nga mjeku është absurde sepse mjeku është ai që trajton. Në rastin e këtij pacienti që po thoja, gjendra pikërisht u rrit, pra u zmadhua në dimensione dhe ishte shumë e vështirë më pas të trajtohemi doktor Google-in e famshëm që e themi. Pra doktor Google është i vlefshëm, por dhe jo i vlefshëm. Në raste akute nuk është i vlefshëm. Për çfarë do të sugjeroje doktor Google-in? Pra vetëm për të marrë një informacion para prap, po, unë faktikisht, do ta vazhdoj deri në fund këtë, është shumë interesante kjo lidhje me këtë pacientin. Ti pacient. Ne kemi pyetje interaktive, sigurisht. Ky pacient aktualisht duke pasur pasur kjo mas u rrit, pra kishte progres të lartë zhvillimi, kuptohet aktualisht që u bash problematike saqë i kapi dhe nervin facial. Që do thotë ishte vetëm mënyrë të shkonte, vazhdonte që mos shkonte tek mjeku real. Që do thotë pasi shkoi aktualisht tek mjeku real, që diagnoza ishte shumë e madhe për shkak të zvarritjes dhe pikërisht kosto ishte shumë e lartë. Që do themi, edhe kosto e trajtimit në shpenzim monetar, gjithashtu edhe kosto e diagnozës, koha e saj. Pra, nga një masë e vogël me një incizion shumë të vogël mund të evitohej nga një mjek real. Tashmë kaluan 3-4 vjet, maza ishte e madhe, kishte kapur nervi facial që është nervi matricës fytyrës, që do thotë që ruan pikërisht simetrinë e fytyrës. Në rast pikërisht se kemi një paralizë të nervit facial, do thotë që kaluan në palepsi. Palepsi do thotë deformim permanent të simetrisë. Kjo mazë kishte kapur nervin facial, imagjino tash kjo zvarritje çfarë do të thoshte. Po a është edhe frikë ndoshta, duke marrë parasysh kushtet e sistemit tonë shëndetësor, ndoshta është edhe kjo frikë, flasim për fenomenin Shqipëri tashmë. Shqipëria është një vend aktualisht që sistemi spitalor nuk e ka të keq. Që do të thotë, okay, nuk mund të flasim për vende shumë të zhvilluara të cilët posedojnë sisteme robotike kirurgjikale me precizion shumë plan. Atë nuk aspirojmë. Po, por edhe sistemi shëndetësor nuk është i keq. Në sensin që ka edhe pajisje të cilët janë të reja, ka edhe pajisje të cilët janë refurbished ose të përdorura. Por gjithmonë unë kam të kjo pjesë, në rast se kemi një problematik e cila vazhdon për një muaj apo dy muaj dhe nuk evitohet, atëherë duhet drejtohemi tek mjeku real. Mirë. Kjo është shumë e rëndësishme dhe mandatore për çdo qytetar, për çdo pacient apo. Atëherë, sikurse thatë, kjo është e detyrueshme për çdo pacient, por në rast se do duhet që për ata që po ju ndjekin, që të pyesin, kur duhet unë të konsultohem me një mjek virtual dhe kur duhet, ose doktor Google dhe kur duhet të konsultohem me një mjek, pra cila është diferenca me një mjek të vërtet, fizik? Në rast aktualisht kemi një problem shëndetësor, qoftë një problem aktualisht elementar, apo për shembull në rastin për shembull tek gratë, të cilët mund të shfaqen masa të ndryshme në aspektin e gjyrë, pra gjëndrat mamare të gjirit, kuptohet mund të marrësh informacion në 1 deri në 2 muaj, po jo të agravosh situatën. Nëse është krijuar një masë dhe vazhdon të qëndrojë për një kohë të gjatë, atëherë duhet drejtohemi të marrim një diagnostik më specializuar e përkthejmë ndryshe mjeku real, sepse doktor Google mund të zgjas 1 muaj dhe 2 muaj gjatë research, gjatë kërkimeve për të gjetur domethënë ato klauzula të zgjidhjen e caktuar, por jo duke zvarritur me shumë kohë gjatë. Në qoftë se doktor Google nuk është eficient për pak kohë, atëherë duhet drejtohen pikërisht. Pra mund të besojmë te eficienca e doktor Google. Mund të besojmë për një kohë të shkurtër ose për një
për një periudhë kohë shumë të vogël. Pra që mund të jetë një maksimum 2 muaj. Në rast se problemi shkon akut, agravohet, atëherë duhet të shkojmë pikërisht për të gjetur zgjidhjen. Marrim rastin tim konkret, meqenëse un kam rënë prej këtyre. Si çdo person i cili aktualisht ta kthejmë pak edhe tek aspekti i të rinjve. Ndoshta janë edhe më të predispozuar për të rënë pre, të thonjë se ai burimeve të gabuara mjekësore. Un ka pasur probleme me aknet edhe prej kohë që jam konsultuar me mjekët virtual. Po, asa ndryshe si, po. Edhe rasti i akneve, ndoshta edhe çdo sëmundje tjetër, do të ndoshta edhe pak trajtimi individual. Problemin siç e kam unë nuk mund ta ketë dikush tjetër në këtë aspekt. Pra, a duhet par edhe në këtë prizëm, rastin... që jo çdo sëmundje mund të jetë sakt në doktor Google, po u mua vet nuk më bën punë. Sigurisht. Atëherë, siç e përmend edhe pak më parë, domethënë për sëmundjet të cilët janë primare ose elementare ose që gjë që aktualisht mund të zgjidhet nuk është shumë akute, okay, mund të marrësh pikërisht edhe informacion nga doktor Google. Në rastin e akteve, nëse nuk doktor Google nuk është eficient, atë do të drejtohesh tek një dermatolog apo dermoestetiste që mund të trajtojë. Ndërsa aktualisht në probleme të ndryshme shëndetësore, siç mund të jemi për shkak probleme kardiake të zemrës ose aritmi, jo takikardi, po aritmi, apo probleme të tjera pulmonare, apo si mund them në rastin e shfaqjeve tumorëve apo të kancerëve, sigurisht që trajtimi duhet të jetë i menjëhershëm dhe imediat tek mjeku real, sepse doktor Google është i pa nuk është eficient. Edhe një pyetje tjetër për moshat. Ndoshta u thash në të rit mund të jenë edhe më të predispozuar për të rënë gabime, po nuk do të harrojmë dhe të moshuarit që tani kanë akses nëpër internet dhe ndoshta edhe nga mosdijenia mund të bien në gabim. Ke pasur raste që... kanë frikë se moshat e treta janë pak më tradicional përse i përket mjekut, se kanë nevojë të ja qajnë hallin nga afër dhe ja tregojnë moshat e tretë. Mosha e tretë u mendoj aktualisht që është më racionale, në sensin që për çdo problem caktuar më njëherë drejtohet në mjekun real, sepse e kuptojnë logjikisht që aty është zgjidhja. Kurse rini ja sot, gjatë të cilës shikojmë që jeton me epokën e teknologjisë, që gjithmonë zhvillon në mënyrë kalopante vazhdimisht, kuptohet që ato bien për informacioneve ose spekulacioneve, informacione të këtyre megaserbra që ekzistojnë. Është shumë interesante që sepse të rinjt janë ata të cilët bien më shumë prej, por ata të cilët kanë edhe më shumë informacion sot, sigurisht. Se cilat faqe, kështu që është bërë 50 e 50 tani. Sigurisht ajo është, por ne duhet të vëmë në peshë apo në balancë rëndësin, sepse ne për shkakun mund të kemi një problem caktuar, për shkakun në rastin siç e përmendëm më parë, një problem estetik. Okej, mund të shkojmë të googëllojmë, sepse Google ishi gjerë dhe i gjatë informacione, mund të gjejmë informacione të cilët janë dhe të sakta. Pra pse është krijuar doktor Google jo të jetë 100% i pasakt? Po mirë, po çfarë pyesin më shumë? Cilat janë për shembull, rast se shkojmë në Google te ajo kutia ku shkruhet. Çfarë pyesin më shumë shqiptarët? Për shembull, bota. Te për shembull mund të ndjejmë për shembull një dhimbje koke, dhe mund ta shkruaj ajo që headache. Kur shkruajmë për shembull në anglisht sepse gjua kryesore në anglisht, okay, në faqet shqiptare unë nuk mendoj që mund të ketë domethënë faqe shqiptare të cilët kanë burim të gjerë të gjatë informacioni, por ajo që është international language English, siç është Google. Për shembull në dhimbje koke, doktor Google i të nxjerr informacionet të cilët mund të mos kesh probleme, mund të kesh ftohje, por në anën tjetër mund të nxjerrë edhe simptoma që mund të vuash nga një patologji, për shembull një mas tumorale krijuar në cerebral, që ty të çon në një impakt mendimesh, edhe pikërisht duke pasur parasysh që ti ke një impakt mendimesh, do të thotë që ke një stres psikoneurotik. Kam parë një mirë në momentin që sa kanë. Dhe stresi është sëmundja më keq adicionale që mund të ketë pacienti. Kam parë shumë meme faktikisht për këtë që shkruhet që nuk po shkruaj në Google, kam një dhimbje koke, ndërkohë Google i më nxjerr që mund të kem një kakofoni informacionesh, të gjëra do të gjata. Mas tumorale, kështu që ndonjëherë dhe njerëzit panikosen nga informacioni i tepruar se ti nuk ke mësuar. Paniku është ajo që përmendëm, stresi psikologjik. Çfarë kanë tjetër përveç dhimbjes së kokës? Po në rastin për shembull fjala vjen dhimbje në gjoks ose në krahror, që mund të vuajnë pikërisht ose nga sëmundje kardiake ose nga probleme pneumologjike, të cilët domethënë mund mos jenë shumë akute, por mund të shfaqen në tjera gjëra. Për shembull, në rastin për shembull fjala vjen që mund të kemi një person që pi duhan, mund të ketë dhimbje gjoksi. Nëse ai kërkon në research, ai mund të ketë domethënë problematik të thjesht. Në research ato mund të nxjerrin pikërisht edhe një karcinom. Çfarë është karcinom? Karcinom është qelizë kancerogjene, që të dhe cila është faqur. Kjo të qonë bikrish në një traumë psikologjike. Sëpse nga që ke frikën, do mendosh më të keqen në mundshme. Pra ndaj, doktor Google është si puna saj. Gama informacionit, që mund të jetë për një problematik caktuar, qoftë edhe elementare, të tregon frontin, ose të tregon një anë që është kjo problem, që mund të zgjidhet në këtë formë, ama të tregon dhe anën tjetër. Dhe ti bie ndesh e këtyre bektibullim informacione. Kur pikërisht, kryesoria është doktori real, sepse doktori real me anë të mjeteve diagnostikimit, pajisjeve të imazhimit, bën, domethënë pajisjeve të imazhimit, kjo thotë për shkak të rastit të dhimbjes kokës, doktor Google nuk të jep informacione
precize dhe racionale, kurse në rast dike një dhimbje koke të vazhdueshme, do shkosh të bësh një skaner. Do shkosh të bësh një rezonancë aty zgjidhet. Ajo andan. Po për stresin, për ankthin. Stresi është patjetër, stresi unë e di në bazë të eksperiencës time të gjatë si inxhinier biomiksor ose bioinxhinier, stresi është sëmundja problematike akute më e madhe, sepse vetë stresi stimulon krimin e hormonit të kortizolit. Hormoni kortizolit pikërisht kur kalon gjak stimulon probleme të ndryshme të tjera, të cilët pra siç e përmendëm është sëmundja adicionale shtesë. Në rastin për shkakun fjala vjen periudhës së Covidit, persona të ndryshëm navigonin se si mund të merrin antibiotik, se zhdoli plazma e gjakut apo të tjerë informacion pa lidhje fare dhe të gjithë njerëzit filluan që të merrshin jo antibiotik, jo kërkonin zgjidhje me Remdesivir apo etj. Gjëra. Kur elementi viral COVID-19 ishte akoma domethënë i pa analizuar dhe i pa as nga mjekët vetë. Pa gjetur vetë një aktualisht shpike nuk e bëjnë mjekët, por e bëjnë pikërisht bioinxhinierët ose biogenetistët për të evituar pikërisht pandemitë të tilla, domethënë. Nuk antikorpi nuk ishte gjetur akoma, spekulohej për Remdesivirin, për plazmën e gjakut. Pra një kakofoni informacionesh ku vetë qytetarët. Sepse i kemi treguar edhe në Euronews që shumë njerëz gjatë periudhës së pandemisë COVID-19 filluan të nxirrin dhe le të themi spekulacione. Remdesiviri apo plazma e gjakut okay ndikojnë në sistemin imunitar. Medikamente të cilat mund të përdoren për një sëmundje tjetër dhe thonin që edhe për COVID-19 mund të përdoren. Por edhe domethënë ishte një spekulacion i gjerë dhe i gjatë, ndërkohë që akoma COVID-19 vazhdon, por mutacionet janë më të lehta, potencialisht është më i ulët. Me që jemi tek lajmet e rreme, nuk besoj që është një fenomen që ka lindur vetëm në kohën e COVID-19, se edhe sot e kësaj dite ne vijmë lexojmë lajme, nuk e keni ditur më parë ja se çfarë kuron një X sëmundje dhe ka teori të ndryshme konspirative. Nuk mund të përmend që këto janë lajme të rreme, por unë mund të përmend që këto janë spekulacione. Pra që do të thonë kanë një bazë të vërtetë brenda, por që për ta përcaktuar të vërtetën e diagnozës, duhet pikërisht drejtohemi në sistemin shëndetësor. A ka një filtër Google-i? Ka një filtër që e seleksionon? Patjetër, sepse ti kur shkruan për një informacion, për një sëmundje të caktuar, menjëherë Google-i të targeton tek sajtet të cilët janë mjekësore, ato që janë të rankuar më shumë që e përmendëm, edhe që kanë më shumë ndjekës ose followers. Pra, po Google-i vetë, a ka të drejtë që në një farë mënyrë informacionet cilat janë të rreme apo i dërgoj njerëzit në një situatë, në një informacion të keq, pra një keq informim. Në përgjithësi të vendosë një tabelë apo ta fshi fare nga faqja. Po, e kanë edhe këtë, domethënë, por në përgjithësi Google-i është një, siç e thash, një data center global më i madhi që ka informacione të sakta. Google. Ka, pa, sigurisht, ka diskurse dhe diskutime nga më të ndryshme, qoftë në aspektin e teknologjisë, qoftë në aspektin mjekësor apo tjera gjëra. Pra të jep rrugëzitje, por unë e përmenda në rastin e problemeve akute apo të agravuara, Google-i është, nuk duhet të mbetemi prej kësaj situate, sepse çfarë ndodh? Përkeqësojmë diagnozën tonë, është kosto e jona. Siç ishte rasti që një person për incizion të vogël që u shfaq në gjendrën e pështymës, ai për pak orë, për një dy orë mund ta hiqte atë me incizion. Pa risk. Në rastin e mazut që ishte zmadhuar, miqi kishte kapnerin facial, diagnoza ishte shumë e gjatë, jo të bësh skaner CT scan, edhe kosto sigurisht, CT scan rezonancë magnetike dhe për mjekun ishte shumë problematike sepse sa më shumë të zvarricësh një diagnozë, aq më vështirë bëhet me mjekun për ta diagnostikuar atë. Me që jemi te kostot, a mendoni se gjen këtë doktor Google si zgjidhje për shkak edhe të kostove? Patjetër, unë mendoj sigurisht edhe për këtë, përderisa aktualisht trajtohet në sistemet shëndetësore globale, nuk po them kuptohet që kushton. Shëndetësia kushton. Dhe pikërisht njerëzit targeti i parë që bëjnë të mundur për gjetur zgjidhje është doktor Google. Siç e përmenda, ka informacione dhe të vërteta, por në raste problematikave shumë të agravuara, doktor Google është automatikisht i evitueshëm. Kjo është një mesazh sensibilizimi për gjithë qytetarët që në rast se kanë probleme, që u zvarritet ky problem për disa muaj dhe doktor Google është pa rezultat, atëherë drejtohuni sistemin shëndetësor. Sepse aty do gjeni zgjidhjen e duhur. Kost sigurisht shëndetësia kushton, mendoj që shëndetësia është më kushtueshme ja sot. Sepse them që mesazhi juaj të shkoj dhe të dëgjohet nga ata që kanë qenë të varur nga doktor Google. Të gjithë jemi të varur sepse jetojmë me jemi mosha teknologjisë, teknologjia gjithmonë më tepër avancon dhe na bën kurio për të kërkuar zgjidhje nga më të ndryshmet, por në aspektin shëndetësor kjo duhet të jetë domethënë pak e hezitueshme ose kontrolluar pikërisht vetë nga ne, të ndërgjegjësuar, siç është aktualisht mosha e tretë që unë shikoj pak më racionale, pak më këmtok, që nuk është se kanë shumë besim te doktor Google. Megjithëse doktor Google i ka informacione të vërteta. Por ajo që të kenë atë marrëdhënien e bashkëveprimit të rinë me këto mosha që gjejnë zgjidhjen perfekte, doktor Google dhe doktor Real. Do të përmendë diçka
tjetër telemedicina, nëse po telemedicina që është shumë e rëndësishme nëse keni dëgjuar telehealth system që ka të bëjë aktualisht me diagnozën midis mjekut dhe një pacienti, por që komunikimi është online midis tyre. Pra që do thonë, nëse keni ofron këtë? Ka filluar aktualisht me hapa shumë të gadalë që të filloj të ofrojë. Kuptohet që kjo të kërkon teknologji që ti të kërkosh zgjidhje nga një mjek real nëpërmjet rrugës virtuale, pra që të flasësh me një webcam për të marrë zgjidhjen korrekte. Pra kjo është telehealth system. Mjekësia së ardhmes? Kjo është mjekësia së ardhmes, po. Okay. Nuk po flasim për sistemet robotike që ndërhyjnë me precizion të lartë dhe nuk është nevoja për të bërë. Tjetër për të diskutuar dhe për të zgjeruar. Faleminderit shumë. Ishte një kënaqësi e madhe që isha pranë jush. Faleminderit. Ne sapo kemi filluar, sigurisht tema shumë interesante na presin vim. Shkëputemi për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi më njëherë pas reklamave.